Miqtë e mirë, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejt për drejt, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të ndalojmë në konfliktin e fqinjësisë, do të ndalojmë në fshatin Shqitas të Korçës, ku në tetor të 2015 është goditur 8 herë me thik nga 2 vëllezër 52 vjeçari, i cili aktualisht vuan dënimin me 10 vjet heqëllerie. Bashortja dhe vajza e të cilit janë me mua në këtë studio do të rrëfejnë detajet dhe do të zbardhin të vërtetën e kësaj historie dhe dënimit të familjarit të tyre. Për më shumë, ndiqni materialin e përgatitur nga gazetarja dhe psikologja Evis Ahmeti dhe rikthehemi në transmetim të drejt për drejt së bashku. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur vetëm 2 muaj më parë në fshatin Shqitas të Korçës. Gjithçka ka nisur si një konflikt për bagëtinë dhe më pas ka degjeneruar në përplasje fizike mes 52 vjeçarit Valbona Rukaj dhe 2 vëllezërve dinoshi. Vetëm disa ditë pas një debati mes tyre, Valbona është ndjekur dhe është sulmuar rrugës për në stan. Sipas Valbonës, bashkëshortes së tij, 2 vëllezërit kanë qenë të armatosur me thika, ndërsa 52 vjeçari, në tentativë për t'u vetë mbrojtur, ka qelluar në ajër me një armë zjarri, të cilën e mbante pa leje. Nga kjo përplasja i ka patur 8 plagë në pjesë të ndryshme të trupit, duke filluar nga koka, veshka e deri te këmba. Pas hetimeve të bëra nga prokuroria, Valbona është shpallur fajtor dhe aktualisht është duke vuajtur në burg dënimin me 10 vite. Valbona Rukaj rrëfen se ai është i pafajshëm dhe nuk ka tentuar të vrasë 2 vëllezërit. I plagosur ai është gjetur rastësisht nga një kalimtar, i cili më pas ka lajmëruar familjarët. Bashkëshortja e 52 vjeçarit kërkon që të zbardhet ngjarja dhe secili prej të akuzuarve të marrë dënimin e merituar. Ndërsa kjo dosje pritet të shqyrtohet nga gjykata e lartë, 52 vjeçari ka marrë dënimin edhe nga gjykata e apelit 10 vjet heqëllerie. 2 janë akuzat që rëndojnë mbi 52 vjeçarin, ndërkohë që bashortja dhe vajza e tij në këtë studio do të rrëfejnë mënyrën se si e futën në këtë konflikt 2 vëllezërit dinoshi familjarin e tyre, ndërkohë që historia është shkritë ndryshe nga çfarë është paraqitur gjatë procesit gjyqësor. Historia zbardhet drejt për së drejti në studion e emisionit ton, vetëm pas pak në rrëfimin ekskluziv të familjarëve të 52 vjeçarit, ndërkohë që masa e sigurisë për të është ndryshuar disa herë. Disa herë ai është lënë i lirë me detyrim paraqitje dhe disa herë arrest me burg. Ndërkohë që me mua në studio zonja Valbona dhe Rukaj, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Do ta nisim zonja Valbon fillimisht tek vajza juaj, tek Eralda, e cila ka qenë dhe protagoniste kryesore e asaj ngjarje, sepse babai i saj atë ditë po vinte në shtëpi sepse një ngjarje e rëndë kishte ndodhur në familje. Eralda kishte një histori dashurie, diçka kishte ndodhur me jetën e saj dhe babai, i cili prej disa ditësh ishte në konflikt me vëllezërit dinoshi, i zën rrugën, i zën prit dhe më pas babai nuk arriti dot të zgjidhte konfliktin brenda familjes tuaj. Do flasim vetëm pas pak së bashku. Eralda, çfarë ka ndodhur pikërisht me ty, pse po të vinte në ndihmë babait yt, kush e lajmëroi babain tënd, pse i zun prit vëllezërit dinoshi dhe 8 thikat e marra në trup nuk u morën parasysh as nga prokuroria si provë, por as edhe nga gjykata në momentin që babai juaj është dënuar me 10 vjet heqëllerie. Për ta dëgjuar pikërisht rrëfimin tuaj dhe çfarë kërkoni drejt për së drejti për të zbardhur apo për të apeluar ditën e sotme në këtë studio, është zoti Ndue Pjetër, avokat. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, jemi në sot gjithë. Interesant është fakti që një konflikt tepër banal ka çuar me 10 vjet heqëllerie zotin Rukaj të dënohet nga drejtësia shqiptare. Përpara se të hynim në transmetim të drejt për drejt, teksa komentonim së bashku vendimet e marra një për një nga gjykata, pritet tashmë që kjo dosje ka kaluar në gjykatën e lartë të pranohet apo jo nga kolegji penal. Unë këtu dua të ndaloj pak së bashku një familje që mbrohet nga një avokat kryesisht, apo avokat shteti siç quhet ndryshe. Si ka mundësi që të gjitha dosjet apo të gjithë të akuzuarit që mbrohen nga avokatët e shtetit shpeshherë nuk gjejnë drejtësi? Pra, gjithë ata që janë mbrojtur me avokat kryesisht, fatin e tyre të keq që kanë o burg ose gjykatë. Përse vetë avokati tani nuk mund ta mbrojë një çështje me 10.000 lekë vjetra ose seanca. Seanca.
Dhe që do thotë që të shkojnë në 3-4 seanca, po jo ma shumë se 50.000 lekë të vjetra në gjithë procesin. Për të gjitha seancat? Pra në qoftë se llogaritet 10.000 lekë të vjetra seanca, për gjithë procesin jo më shumë se 50.000 lekë të vjetra, edhe pse mund të ketë 10 seanca? Ketë sa duan pastaj, sepse vetë fakti tregon që cili mund t'i lexojnë 10-15 faqe, ose të përballet me 10.000 lekë. Pra ju thoni që avokatët kryesisht nuk merren fare me këto dosje në mbrojtje të klientit tyre? Vetëm paraqiten në gjyq thjesht formalisht. Pra shkrejtësisht e... Pastaj, avokati kryesisht nuk ka të drejtë as të bëj ankim, dhe avokati as të bëj rekurs. Pra, pak e çuditshme në rastin konkret. Avokati kryesisht nuk duhet që marr atributet, sepse këto atribute që merr avokati kryesisht i merr gjithmonë në dëm të personit. Kuptova. Për faktin sepse gjykata e lartë e quan çështje të rezervuar, pavarësisht se e ka bë avokati kryesisht. Pra kemi shumë raste që kanë ndodhur dhe kanë arritur në këtë konkluzion që janë dënuar pa prova, pa për këtë nuk e dim ne për momentin, por për momentin nuk e dim se do t'i dëgjojmë detajet. Faktet tregojnë që me qenë sa është ndryshuar masa e sigurimit, është shumë pikë pyetje. Po, disa herë është ndryshuar masa e sigurimit. Kjo tregon vetëm një korrupsion të gjykatës së Korçës, dhe ne kemi edhe raste të tjera të kësaj natyre që kanë ndodhur në Korçë. Mirë, do flasim edhe për shoqatën tuaj antikorrupsion dhe për këtë gjykatë që ju sapo e deklaruat, dhe kjo është një deklaratë e fortë thënë nga ana juaj. Megjithatë ju keni përgjegjësinë e shoqatës antikorrupsion në lidhje me gjykatën e Korçës. Faleminderit avokat, në krahun tënd do të jetë psikologja Bora Bektasha, përshëndetje. Mirë se erdhe në studion e emisionit me Zemer Hapur. Ka nisur në fakt si një konflikt banal dhe ka degjeneruar më pas në tentativë vrasje të paktën. Kjo është akuza e drejt për drejt, njëra prej akuzave për 52 vjeçarin. Pse degjenerojnë shpeshherë konfliktet banale në dhunë fizike, ndoshta edhe në marrje jete, Bora? Atëherë, unë me keqardhje do të thoja që ky është vetëm një prej rasteve të shumta me të cilat shoqëria shqiptare përballet çdo ditë. Dhuna është dhe ka qenë gjithmonë një prej plagëve më të thella të shoqërisë tonë dhe një ndër plagëve më të vështira për të shëruar. Kjo vjen si pasojë e disa faktorëve të cilët ndërveprojnë me njëri tjetrin, ku do të veçoja faktorët e brendshëm, siç mund të jetë personaliteti i individit dhe stresi që është duke kaluar personi në një moment të caktuar, dhe gjithashtu faktorët e jashtëm, ku përmendim faktorët kulturor, sociale dhe faktorët ekonomik. Disa studime tregojnë që ka shumë persona të cilët janë më të prirur për të qenë agresive dhe për të reaguar në mënyrë agresive në menaxhimin apo zgjidhjeve të konflikteve në momentet e caktuara, Për sa i përket rastit në fjalë, zotëria ka pasur edhe një tjetër problem familjar, gjë e cila mund të ketë shtuar pa diskutim stresin që ai ka përjetuar në atë moment dhe mënyrën se si e ka përcjellë dhe ka menaxhuar konfliktin. A mundet që një person i vetëm në moshën 52 vjeçare t'i bëj ballë 3 personave të një familje? Se kjo është ndoshta edhe kleçka që do diskutojmë pak më vonë edhe me avokatin, Një 52 vjeçar përballë disa djemve të rinj të moshës rreth 30-35 vjeç. 27, do të thonë djem të rinj. Dhe nga fiziku nuk mund të përballoj dot një 52 vjeçar, 3 të rinj të asaj moshe. Mirë, do rikthehemi pas pak tek ty e dashur për të filluar me zonjën Valbona se çfarë ka ndodhur pikërisht me datën 6 tetor të 2015-s e më pas me 8 tetor 2015, teksa ndodhi dhe problemi juaj familjar. Vajza protagoniste e kësaj ngjarje është me mua në studio. Po zonjë Valbona. Në datën 6 tetor ai priste mise me kalamanët edhe e pa baktitë e tyre në kullot në vreshte, vajti i foli çobanit, ata i kishin marrë bari kështu, që ai nuk i nxorri, i futi një syve e doli. Se që u tha atyre, i kishin vajtur në misri këtyre, po nuk fëmia i panë, burri nuk i pa, ikën. Më datën 7 iku kjo. Më datën 7. Më datën 8 lajmërova. Ku iku? Se të flasim pak për historinë familjare. Pra, ju keni pasur një konflikt me bariun e vëllezërve dinoshi, apo jo? Ata ishin pronarët e baktis, po pagonin një bari për t'i ruajtur baktit. Baktit kishin hyrë në pronën tuaj, me datën 6. Po, dhe ndërkohë ka pasur një konflikt të bashortit tuaj me bariun. Por duhet thënë që nga aq sa kam lexuar dhe nga aq informacion që kam, ka qenë bashorti yt që ka qelluar me një shuplag bariun, apo jo? Po. Duhet thënë të vërtetat. Po, të vërtetat dhe
Pati konflikt midis bariut dhe bashkëtorët tuaj? Po ishte vetëm një shuplak e iku, janë zori baktinë, shkojnë Po pse duhet arrinte deri ke shuplaka? Po nuk i nxirrte ajo, se ati detyron pronari, ati ku i thot pronari i shtëpia ajo. Ndërkohë që ju me familjen Dinoshin jeni fqinj, apo jo? I kemi dajallare. I keni dajallar? Po, kushërin e dytë. Si kanë qenë marrëdhëniet tuaja ndër vite përpara se ndodhte edhe ky Po konflikt? shumë i kemi pasur hyrje, dalje, sebepe, shumë i kemi pasur me. Po ja që konflikti pronës atje, edhe, po ju se që tha, ju vajtën atje me... Se kanë pasur pretendime për pronën e vreshtave ku ju ishte ta Shumë i ditë? qojnë vend me vend ata, jo vetë se të neve, me çdo familjar, pëse ata duhet vetëm ta mbaktia, pa nuk bëhet me hak se të bëhet zarar ty apo mua. Të kuptoj. Bariu ka të drejti shpire, po të shimë gjerë vetë ta gjë pronari, na im prona më miken, a ju si nxjerë. Po mirë, pse duhet qëllonte me shuplak bashkëshorti juaj bariun, duke qenë se ai zbatonte vetëm rregullat e pronarit? Po ikte prona, bakti nuk i nxirrte ajo. Ikte prona, si thaj, po s'pati frikë nuk Po nuk do ishte më mirë të bashkëbisedonte me pronarët e baktive duke qenë se janë dhe kushurin dhe fqinj? Jeti rastësisht ajo barinë, pa se ajo pronari nuk e di se ku shkon. Ky incident, Valbon, kishte ndodhur dhe herë të tjera? Jo. Ku baktit e familjes Dinoshe hynin në pronën tuaj? Po hynë me raste pëse kur i shojmë neve, pa kur i shojmë bashkë, kur si shojmë e hengri, nuk e bën mal njeri se ku shka nga enë. Se kanë shumë bakti. Megjithatë, një ditë mbas këtij incidenti të datës 6, diçka ndodh në familjen tuaj. Çfarë ndodh me Eraldën? Me Eraldën e mori burri, kemi një mbes atje neve, e ke shpuri Xhaxhaj që pivi një kafe dhe u lidh me të kunatin e qupës Xhaxhajt. Edhe e mori ditën e dytë, në datën 7. Lajmërova vëllanu, thash të vejmë, thash të vejmë, thash pysi se ishte vogël, ishte 17 vjetë. Që të mbajës di, ben, e lejt, vetëm ta dinte që si ishte puna. Nuk arriti do t'ja lam një komshie baktitë, vajti tha ti mbyll e ti se kisha vëllanë. Ati. Vajti në stanë, nuk u këthyë, ku në lajmëruan hajtë të vranë. Dhe ndërkohë vetë bashkëshorti juaj, zoti Iriat, ka përfunduar në spital? Nuk, erdhi e mori ambulanca, erdhi policia. Ka pasur 8 goditje, 4 prej të cilave ka pasur në kokë. Mirë, drejt për së drejti nga burgu i Drenovës, është pikërisht protagonisti i kësaj ngjarje, zoti Iriat. Përshëndetje. Po, të falenderoj, jemi drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të Hapur, kemi bashkëshorten dhe vajzën, jemi në minutat e para, çfarë ka ndodhur me datën 8 tetor të vitit 2015? Zoti Iriat, më dëgjoni? Urdo. Çfarë ka ndodhur me datën 8 tetor të 2015? Një që jemi zenë, Po? më kanë konstituir me thika, kam grënë 5 thika. Për pronën kështu, për në reshtë, putën baktit e fola unë, jemi zenë, ati pasaj më kanë ardhur me thika kështu, më kanë sotë, kam grënë 8 thika. Zoti Iriat, do doja të dija me saktësi nga ana juaj ku keni qenë ju në momentin që ju lajmëruan që vajza është larguar nga shtëpia. Kam qenë në shtëpi unë. Ju keni qenë në Po shtëpi? një pa mbylla baktit, se i ka në malë baktit. Po? Ata më shani me benin, qasë më trisin. Ditën e 3 më kanë ardhur ata më. Ju erdhën pranë stanit tuaj, zoti Iriat? Pas stanit, ati afër stanit. Sa veta ishin? Ditën e 3 më kanë ardhur pas ngjarjes. Ja le të fosin ato, se din se janë më mirë aty afër. Sa veta ishin? Ta fosin ato të shtëpisë. Po, zoti Iriat, sa veta ishin personat që ju goditën? 2 veta, po doli edhe një tret ati, u bën 3, pastaj doli në gjyqe oj treti. Ndërkohë ju jeni dënuar me 10 vjet heqëlirie, apo jo, dhe akuzoheni për vrasje mbetur në tentativë. Çfarë ndodhi në përleshjen tuaj? Po, zoti Iriat, më dëgjoni mirë. Po. Çfarë ndodhi në përleshjen tuaj? Pse pikërisht kjo akuzë ndaj jush? Ju keni pasur dhe një armë gjahu me vete, të cilën e keni pa leje. Kisha një qifte pa leje, armë gjahu teke. E prej, kështu në banja për baktit, prej gësira, kështu në marë. Në banja në stanë. Po? E vetë atë e kam pa leje, unë atë gjithë atë, pasaj atë e kam planuar, unë që e stimja. Ju keni qëlluar në drejtim të 3 personave? Kam bërë mua, avukatit tyre, thikin. E kam thikin ata vete, e kam. Zoti Iriat, ju keni qëlluar në drejtim të këtyre personave? Unë jam goditur në atë kohë, nuk kam zbazuar armë, kam deklaruar që 3 ditë e para në spital, kam deklaruar, s'mbaj men për armën.
Ata më mund më ajo lartë, jo. S'ka në për lapos. Asë një ditë. Personat erdhën pranë jush, ju kanë goditur, ju nuk keni shkrepur armën e gjaut? Për vetë mbrojtje ndoshta? Unë jam goditur në atë kohë që mund t'jetë pasu arma. Jam goditur në atë kohë. Më kanë e shtrirë më tash të stata thika. Kam dhejtë pandjenja ati. Megjithatë, përsa i përket dosjes deklarohet që ju keni qëlluar në drejtim të tyre, por me sa duket kam një problem me komunikimin tuaj? Nuk tëra janë gënjeshtra, nuk tëra janë gënjeshtra. Qëka shkrojtër ata? Gjithçka që shkruar në atë dosje ju thoni që janë gënjeshtra. Pra ju nuk keni qëlluar? Nuk kam qëlluar fare. Megjithatë provat flasin krejt të kundërt tonë, zoti Riat, nuk e di avokatin nëse ka për të bërë pyetje, po? Jo, unë duhet ta pyes vetëm thjesht në seancën gjyqësore, është kërkuar nga ana juaj që të bëhet një akt riekspertimi mbi faktet që pretendon mjeku ligjor që i dëmtuari ka marrë një shasme në prapaveshit. Jo, janë gënjeshtra tëra. Dhe vetë akti i ekspertimit tregon që nuk jemi para gjujtjes me armë, por thot mundet. Dhe mundet një njeri është dënuar me 10 vjet e qeleria. Dhe këtu është pikpyetja më e madhe që dhe kur thuhet mundet, provat gjithmonë kalojnë në favor të tij. Megjithatë gjykata nuk gjykon me fjalën mundet ose por ose edhe. Tani duhet që po ose jo avokat. A e ka kërkuar në seancë gjyqësore për të bërë një akt riekspertimi lidhur me ngjarje. Kjo ishte pyetja. A keni kërkuar një akt riekspertimi, pyet avokati zotin Ndue Pjetra drejt për së drejti në studion tonë? Në fakt kemi hyrë në çështje teknike ende pa u zbardhur e gjithë ngjarja. Kemi probleme me këtë lidhje të drejt për drejt telefonike, shpresoj që zoti Riat të na ndjeki, të ritelefonoj fillimisht një hapësirë shkurtër publicitare dhe rikthehemi përsëri në transmetim të drejt për drejt në këtë studio. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt. Vazhdoj me familjarët e zotit Riat, i cili pak më përpara ishte në një lidhje telefonike drejt për së drejti nga burgu i Drenovës së Korçës. Ndërkohë zonja Valbona, jemi pikërisht në konfliktin me familjen Dinoshi, me cilin i keni dhe fqinj, i keni dhe kushërinj. Atë ditë në stan bashorti juaj zoti Riat përvinte në familje sepse vajza ishte larguar me një person, apo jo? Ku ja zon rrugën familja Dinoshi? Në stanin tonë. Në stanin tonë, vajti të mbyllë të baktit, ja lam një bariu, një komshie ja lam neve. Që tiruan të baktit të do vinte në qupa me vlan tim edhe me xhaxhan e qupës. Të tresa ju e kishte krushk për të parë, ka dhe në qupën. Edhe nuk harriti dot, as baktit të mbyllte dhe as të vinte në qupa. A ju u qëllua. Pra i zum prit. Po. Dhe ka pasur një konflikt fizik me njëherë apo verbal fillimisht, me fjale, më pas ka degjeneruar? Po me sharje, me ofendime, edhe se si ndodhi ati, pas e ne nuk ishim, se ku në lajmruan që hajde se e vranë, ku e vajtëm, neve i kështë marri vlaj, i kështë thënë një komshia ati, ta vranë vlanë, vajtja ju e gjithi pandinja vlanë. Pra, të gjithë e dinin të vdekur i Riatin, apo jo? Ata të vdekur e dini që lanë ati, ta mund të këshim vrarë pare. Ata që goditën, a ishte pandjenja. E mori i vlaj, e solin e shpia, të lajmëromin policinë, ata këshin 3 qerekoren për para, që këshin lajmëruar penish. Gjë lajmëruar në ju erdi. Policia, e futëm në ambulancë, e nisëm në spital me gjithë të vlanë e tia. Sa ko ka qëndruar i Riatin në spital? Po, gati 25 ditë, po 3 ditë, 4 ditë e mbajtë në ty, në të bugut, gati një muajtë, e kështë shumë plak të renda. Se tha të ta mjekojmë atje. E këshu. Megjithatë, ju thoni që ai ka qenë viktima e vërtet e këtij konflikti, edhe pse gjykata ka dënuar dhe ka shpallur atë fajtor, apo jo? Vrasje mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. E shpallën fajtor atë se thanë se ka vajtur kypsha mu me qëllim t'i kërcenoj këti bëj. Kjo iku drejtësisht për mbyllu baktin e tia. Dhe nuk e pandeu se kushtot i vinte mbrapa. Me sharje, me ofendime, thanë se do vinte për sqarim. Ku i pa me thikë ndorë, me mbrojtje mori armën ati.
Su më vesh se si u bëjë. Po armën pse more? Ka qelluar në drejtim të tyre, çfarë thotë? Jo. Pak më përpara Nuk mbaj mend, thot ai. Nuk mban mend të kem qelluar. Mund të jetë zbrazur në përleshjet kur ja kanë marrë, se ka qenë një tretë, mund t'ja kenë marrë që mbrapa. Të kuptoj. Ta ju kishte 10 metra afër, po t'i kishte vrarë, ishte vrarë. Nuk Po kishte. shenja të duarve të qëllimit me armë mbeten. Mbetje ka pasur baruti në duar bashorti juaj? Është bërë ekspertiza? Po nuk e dia, kam bërë ekspertizë, ajo armën të mbushur, ishte me duart e tia e kishte që futjet atë të mbushur e mbane, Po pregësinë. ju thoni mund të ketë qelluar dikush tjetër? Mund të përleshje kur ja kanë marrë. Po pra, në përleshje del. Ekspertiza e nxjerr se kush ka qelluar. Është shkrepur arma e gjaut apo është shkrepur? Është shkrepur. Është shkrepur. Sepse më hoj pak më përpara nga lidhja e drejt për drejt nga burgu i Drenovës, bashorti juaj. Po shkrepur, thot ai, po nuk mbaj mend. Mirë, është përsëri në lidhje telefonike zoti Iriat nga burgu i Drenovës. Përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje. Atëherë të tregojmë pak teksa ju niseshit, sepse ju lajmëruan që vajza që kam në këtë studio është larguar nga familja, çfarë ndodhi dhe i rrugës me 3 personat e familjes Dinoshi. Unë vajta në stani, po që mbyllë e baktitë në drejkë, në orë dhe je pësu. Këta me shanin familje, ma qarë nuk më shanin. Unë të akuan vasaj, apërsisht. Këta unë i kam patru, leshton ata 25 metro, 20 metro. Unë i kam patru 56 metro afër. Shumë si kam patru. Në mua bet në sipër, më kam qëlluar me gurë, kështu, po nuk e kam thënë me gurë. Unë jemi kapur ati, jemi ndeshur. Më kam qarë me thika, për armë nuk më baj mend se që është bërë armë. Ju pse mbanit armë me vete, zoti Iriat? E kisha armën me vete unë. Pse i kishe armën me vete? Unë e mbajtë për baktit se i ka normali baktit, se ka agresira. Ti ke qelluar në drejtim të tyre apo jo? Ke qelluar në drejtim të tyre ndoshta edhe për vetë mbrojtje. Çfarë mban mend nga ngjarja? 56 metro, po t'ishte për ta shunë, nuk shpëton në atë, po nuk e kam zbrazur fare. 56 metro logaritje t'i sa afrështë. Më kanë qelluar ati me thika, njëri mbante, njëri godise, pasaj i treti artis. Ta shi më dolja i tretin e, ta shi më mbrapa në gjyqe nga dolja i tretin. Ti e mban mend personin e tretë? Ti e mbaje mend personin e tretë që ka dalë gjatë gjykimit më vonë? Po unë nuk e pash, po vetë thoshtë aty që kam qenë, po unë nuk e mbaj mend atë se ishte, po. Në fillim ishte do të t'i ndalonte, si ndaloni do të iku ajme baktit, pasaj se nga doli nuk e mbaj mend nga doli e. Po, si pas teje, gjukata pse të ka cilësuar fajtor, zoti Iriat? Si pas teje, pse gjukata të cilësoj fajtor? Mund se të letrat me mua i ka më në tëra avukatit tyra. Megjithatë, er pasere, masa e sigurisë tuaj është ndryshuar nga detyrim paraqitje në arrest me burg. Pse? Po, dam gjyqe si një janarën e më futën brenda. Është ere tretë kjo që kam i brenda. Dyre më futën, njërë me ta 2 muaj në fillim, më nëzorën. E në dytë me nga 20 ditë më nëzorën. Gjykata apelit. Kjo është e treta dhe si. Nga dëmtimet e shumta që ju keni marrë, 8 thika gjysej, 4 prej të cilave i keni marrë në kokë. Si është gjendja juaj shëndetësore në këtë momente që flasim? Një e kam afër veshkave, Po? 2 kam në duart e spatën e kam në kembët e fundit spata. Gjykati ajo jetusi më tha mua që i ke në kembët spatën, unë se dinja për spatë, e dinja thikë. Janë 8 sopë tëra. Ju keni pasoja shëndetësore aktualisht që ne flasim? Pasoja shëndetësore keni? Nga goditjet që keni marrë, keni pasoja shëndetësore? Kam, më dhe në koka akoma marrë ilaç që e këtë në spitalin në Burgut. Në spitalin e Burgut, merë një edhe ndim. Merë akoma mjekim, kuptova. Megjithatë, zoti Iriat, duke përfituar nga kjo lidhje drejt për drejt, duke qenë se keni të kufizuar edhe telefonatën tuaj dhe minutat, sepse jeni në gjendje izolimi, kush është apeli juaj nga studio emisionit me zemër të hapur për gjithë ata që na dëgjojnë? Nuk e mora vesh. Kush është apeli juaj, zoti Iriat? Se be zhurme nuk dëgjoj tash. Më dëgjuat kush është apeli juaj drejtuar drejtësisë që ka fatin tënë në dorë, duke qenë se ju jeni viktima dhe jeni cilësuar si fajtor i këtij konflikti. Mund të më thoni kush është apeli juaj? Thirrja juaj për kë shkon? Po për mua mi ka mendë tëra, mua mi ka mendë me tëra ta. Unë asgjë se është drejt nga që kanë shkruar ata.
Ata ti vesh edhe letrat aty, çdo gjyq ka ndryshuar ligjet, i ka ndryshuar, çdo nen i ka ndryshuar. Megjithatë është bërë një rekurs në gjykatën e lartë, nuk e di a do pranohet dosja juaj apo jo. Çfarë shpresoni, që gjykata e lartë do zbardhë të vërtetën e kësaj ngjarje? Unë dua të vërtetën, vetë e vërteta të dalë. A janë rregulluar marrëdhëniet tuaja? Po, a janë rregulluar marrëdhëniet tuaja me familjen Dinoshi? Po, kemi kështu, ne jemi kushërinj me ta. A i keni rregulluar marrëdhëniet mbas këtij konflikti? Kemi dhe një problem të si. Në këto momente i keni sheshuar problemet? Po. Mirë, unë të falenderoj që ishe drejt për së drejti me mua në këtë studio, në këtë transmetim të sotëm, unë do vazhdoj bashkëbisedimin me familjarët e tu. Falemderit edhe njëherë, atëherë zonja Valbona, me sa dëgjova, bashorti juaj thanë që janë rregulluar marrëdhëniet. Gjithsesi, sa kohë edhe njëherë ka qëndruar në spital bashorti juaj? Po, 3-4 ditë në Korçë, pastaj në atë drenovë që merrte mjekime, nuk e lanë aty, se nuk e lanë më shumë se 3-4 ditë. Po. Edhe mbas plagëve ai shumë të marra? Pas plagëve i rregullojmë, tha, mjekojmë atje, tha. E për të hequr penjët, pa hequr penjët shkoje. S'dinte as çfarë fliste, mendje se kishte. Mbas kësaj ngjarje tentua të takonit familjen Dinoshi dhe personat që u konfliktuan me bashortin tuaj? Po, jo me probleme. Mua bejte, nuk e prishëm problemin neve si familjarë këtë. Pasi se ishim brenda ata, po mua bejte kishime. Nuk kishim, në jetën e kemi në fshat. Po kemi mua bejt prapë, nuk është problema e. Nuk u ullët në një tryez të sheshonit gjithë zemratën që qojnë në këtë konflikt? Po, jemi ullur me teatrin e dimve, se njeri... Çfarë thonë ata në lidhje me konfliktin? Nuk të një, bërë që u bëjë thot ashtë ta të mbyllim, po thot se mbyllim do të se hymë atje, thot s'kemi si dalim. Çfarë do thot kjo, që edhe ata e pranojnë që bashorti është i pafajshëm? E pranuan. E pranuan me natë e sipër, tha neve asë një i për tjetës, ishim tha përbra një i prill, po i natë e sipër të bën këto gjëra. Nga data 6 deri në datën 8 që ka ndodhur edhe konflikte, ju kishit mundësi 2 ditë rikuperimit të marrëdhënieve tuaja. Pse në këto 2 ditë nuk bashkëbiseduat me njëri tjetrin? Nuk bisedojnë na i kuçupa, nuk kishim mendje të bisedojnë priste puna kaq, nuk e dim se dojnë të gjemë këtë gjendje për të biseduar, se në datën 7 i kuçupa. Erdhi vonë nga puna në datën 6, në datën 7 i kuçupa dhe nuk patë mundësinë. Nuk patët mundësi? Nuk patë mundësi për bërë të bisedojnë. Megjithatë, trembja e këtyre 3 personave me mbiemër Dinoshi se mos ndoshta shkojnë ata pas hekurave, se ata mendoni ju që janë protagonistët e ngjarjes, bashorti juaj është viktima, edhe pse është akuzuar. Trembja e tyre se mund të shkojnë në izolim ka bërë që kjo çështje të ngelet kështu, apo jo? Nuk i vjen keq atyre që kryefamiljari juaj me 10 vjet heqje lirie për shkak të tyre? Nga një viktimë është kthyer tani i akuzuar? Po tash i vjen keq, thotë jati, po thotë nuk e nxjerrim dot, thotë tash, s'kemi ç'bëjmë dot. Nuk e nxjerrim dot. Se përballë drejtësisë nuk mund të shkojnë ata të tregojnë të vërtetën? Që kanë qenë këto që i kanë zënë prit, kanë qenë këto që kanë qelluar? Po i thanë ato në gjykatën e fundit në të tapel, pastaj pranuan ata se kishin gabim, po sa tash s'kemi ç'bëjmë, tha. S'kemi ç'bëjmë, po bashorti është brenda. Po është brenda që të bëjmë, unë ka korupcione, ka ne s'kemi të ardha, unë ka marrë sa bakti me borç, se mbeti edhe arma pa bërë lejen, se s'kamja baktit me borç, dritat kam 3 vjet pa paguar, jap debitor, dhe s'kisha mundësi as të bërë lejnë e armës, dhe as të mbaj familje veti 6, 4 fëmijët. Po ju thoni në seancën e fundit përpara se t'jepej edhe vendimin në gjykatën e apelit, familja Dinoshi ka pranuar fajsin. Por pse nuk u morë parasysh nga gjykata? Po mos se gjykata e laqen e para e la 10 vjet burgim. Po dhe sa këtë lënë e para, prandaj ka një gjykatë më lartë se sa shkalla e parë, që quhet apel. To dalin, tha të 2 palët, do t'i nxjerrim me sukses. Ashtë ku një se që shkrojtën për letra dhe e mbajtën brenda këtë temin edhe ata. Një është dënuar 3 vjet, ajo është i fshehur, nuk është paraqitur në burg. Është i fshehur i vogli. Thash ku e di shketa se si u bën, to dalin me sukses, e po thash të bëj burgun mbartja e pa lejë. Se është e pa drejta arma, po mundësia nuk u bë që ta bëjmë me atë lejë. Pra nga 2 klasifikime veprash penale, paktën në vrasje mbetur në tentativë, duhet të binte poshtë dhe të dënojë bashorti juaj vetëm për armbajtje pa leje. Po, i takon të dënim, po hajtë se skamja nuk e bëri do të lejen. Arma i dushet se e gërsira që u dha urdhër për të bërë stallat në malë, ne e bëjmë në malë, për e gërsira nuk të le.
Edhe kjo është vetëm se burgun i takon për armën, po aman për vetë vrasje mbetën tentativë nuk i takon, se nuk vajti me paramendim, vajti në punën e tia. Të kuptova. Ka shpjeguar qartë pikërisht edhe bashortja edhe vetë protagonisti kësaj ngjarje nga burgu i Drenovës, ndërkohë që në transmetim të drejt për drejt pak çaste më parë, nuk e di a është bërë e mundur në këto momente, ka reaguar edhe familja Dinoshi nëpërmjet shkëlzenit. Nuk e di në qofse, edhe pak qaste, presim këtë telefonat, për të dëgjuar edhe familja Dinoshi në këtë studio. Alo, përshëndetje. Është larguar shkëlzeni, mësa duket kemi një problem, nuk ka pranuar të jetë përballë jush ditën e sotme. Ju thoni që marrëdhëniet e janë rregulluar, por gazetari dhe psikologja nuk ka arritur ta bindi. Sa po ne telefonojmë dhe ai e kupton që jemi live edhe tërhiqet nga dëshmia e tij drejt për së drejti. Megjithatë, dikush nga familja Dinoshi vuan edhe ai dënimin së bashku me bashortin tuaj. Po. Sa u dënua personin tjetër? 3 vite. 3 vite. Për plagët që ka shkaktuar bashortit tuaj. Edhe pse ishte në grup, dikush e mori përsi për vetë. E mori përsi për i vogli. E mori për 3 vite. Pa nuk është paraqitur në degë. Ai është i fshehur. Ai nuk është dorëzuar ende? Jo, nuk është dorëzuar ende. U bë gjyqje më 12 janar 2017, edhe nuk i mbajtën atë ditë dhe erdhën t'i arrestonin më 13 më darkë. Këtë e morja duke nga buk, erdhë nga bakti, duke nga buk, atë nuk e gjetën me shpishtë e i fshehur. Nuk. Një tjetër absurditet nuk ndalohet me njëherë në sallën e gjyqit teksa jepte dëshminë dhe merret vendimi, shkon policia për të ekzekutuar vendimin vetëm 24 orë më vonë, ku njëri prej protagonistëve dhe të akuzuarve largohet dhe akoma nuk është dorëzuar drejtësisë shqiptare edhe pse është dënuar me 3 vjet e qelirie. Absurditet, avokat, apo jo? Në gjithë të çështje. Nuk është rasti i parë, Korça shquhet për këto, shquhet edhe për ngatresat brenda fisit, tashma janë ba shumë të shumta, pra, ngatresat kushri me kushri, sepse kanë ardhur, nuk e dim normalisht, por për menimin tim është paaftësia policisë, prokurorisë, edhe veprimet e gjykatave që arrin të përfundojnë këto. Sepse nuk mundesh, dhe gjatë shikimit ose hedhjesh një sy të vendimit gjyqësor, nuk rezulton që ti e dëba një akt ekspertimi mbi armën. Që kjo armë dhe ka qit apo nuk ka qit. Këto shaspe të gjetura, është e vërtet që kanë dalë prej kësaj arme, po sa kohë para, se i ka qenë stand. Dhe e dyta, në qoftë se unë do të gjuj drejt, nuk ka si të kap plumi mrapsht. Ajo shasmja nuk mund të kapin pas veshit, më rrotullu me ardhë. Po mos ishte veshje ati për të analu shasmë, do vritej personi që ka gjujtë, si pas ekspertit. Pra është nonsens gjithë shka, qëfar është të shkrujtë këto. Edhe pyetjet që ka bërë gjykata, ekspertit, për ta eliminuar aktin e ekspertimit të armës, i thot, në 10 metër, qëfar ndodh me ba me gjujtë me këtë armë, jo tyta për shembull, ajo qyta që mund jetë gjysmë metra ose 70 centim, cila gjunë plumin atë e ma largë, që mua betesh pra, duket që kur edhe vetë gjykata, në vetë shtalë me vetën. Pra, gjithmonë nga ato që janë shkrujtuna, jo nga ato që nga thonë familjarët, po. Nuk du t'i marrin fare për asysh palet. Por ama, jemi në një vendim krejt nonsens dhe është ma çudi madhe që gjykata e apelit nuk e ka lexu, po ta them unë që nuk e ka lexu fare. Një gjyqtar të arrin ta kishte lexu një vendim gjykate, automatikisht do të ishte dalë në një konkluzion. Pavarësisht se palët se kanë kërku, pavarësisht se avokati mbrojtës nuk e ka kërku, po vetë gjykata e ka atributin e vetë, me iniciativën e vetë, që ti thonë, po të nalë më zëtëriher, ti akuzon një njeri që ka gjujt me armë, në distancë 10 metër, të gjun me gjitha të shasme, që s'kan ka shkojnë atë shasme pa marë personin, dhe thot një shasme mendohet që mund ta ketë marë pas veshi që s'ka sens. Dhe gjykata flen gjumë, pra njani relaton, dy tjetë flen gjumë. Në këtë rast është krejtësisht jo veting, por ata duhet me i zhduk asë në Shqipëri, asa djetë që banë s'duhet të tishin me kenë. Pra,
gjithmonë duke pa i këtë venim, jo, nuk du me ditë fare se çfarë kanë ba. Pa e paragjykuar çështjen dhe disa detaje të gjithë ngjarjet, çfarë është treguar në këtë studio, sepse familja Dinoshi nuk pranon të jetë pjesë e emisionit me zemër të hapur, përballë familjes që kam të ftuar në këtë studio dhe që janë edhe fqinj dhe të një gjaku mes njëri tjetrit. Do doja të dija pse nuk është marrë parasysh nga gjykata që nga familja Dinoshi kanë qenë 3 persona, të gjithë të moshës 27, 30, 35 vjeç. Kanë shkuar në stanin e zotrisë. I kanë zënë prit. Ky zotri është goditur dhe ka marrë goditjet më të mëdha. 8 goditje ka pasur. 4 prej të cilave në kokë, një në veshk, një në këmbë, e shumë goditje të tjera. Vepra penale nuk hyn në këto. Nëse është bërë dinamika e ngjarjes. Është kanoni ai që i parashikon këto. Vepra penale. Po zona e Korçës nuk ecën në bazë kanonit. Pikërisht pa, vepra penale nuk parashikon goditje pak. Kush e nisi sherrin? Vrasje mbetur në tentativë. Pra, zotria ka qenë në stanin e tij. Pikërisht pra. Armën e mbante në stanin e tij për qëllimet e tij. I vetmi për menimin tim, i vetmi dënim që mund të ishte armajtja pa leje. Po pra, a kështu pretendojnë dhe familjarët? Dhe nuk ishte asnjë, po për të lehtësuar palën tjetër, pra është dukshme lehtësimi palës tjetër? Është automatikisht e dukshme, janë fsheh fakt, janë fsheh prova. Pra, duhet kishte arrit oficeri i policisë gjyqësore në vendin e ngjarjes ta kishte sqaruar gjithë dinamikën. Dhe në rastin konkret ai nuk ka marrë fare dhe Si ka qenë qyria e vendit të ngjarjes? Si e parashikon se mund të ketë qenë? Aq më tepër në një zonë shumë të thellë. As nuk do të kenë fare tek vendi i ngjarjes, ka qenë diku në afërsi. Pra, dilema që edhe nuk ka shkuar në vend ngjarje. Në afërsi dhe ka pyet dëshmitarët. Dhe pastaj ka dalë në pozicionin ku kush nga këta mund të jetë ma i pranueshëm për mua si oficeri i policisë gjyqësore që unë të rregulloj situatën. Çfarë dëmtimi ka pasur një pjesëtar i familjes Dinoshi përveç veshit që ju sa përmendëm se kemi personin nuk rezulton me 8 goditje. Nuk rezulton asnjë se një person 50 e sa vjeç me 3 vetë. Po për çfarë dënohet ky avokat? Për çfarë po dënohet? Po për çfarë po dënohet? Pra një këto janë. Ku ishte vrasja e mbetur në tentativë se nuk po kuptoj në arsyetimin e gjykatës as pak në akuzën e ngritur dhe në klasifikimin e kësaj vepre penale. Tani gjykata pra ka marrë në shërtim kërkesën e organit akuzës. Organi i akuzës ka ikë me këtë akuzë, i ka fshi ose i ka zhduk gjitha veprimet origjinale dhe ka marrë parasysh vetëm një rast që ti ke pas një armë pa leje dhe ke gjujt. Ajo armë për shembull mund të jetë shpraz edhe më vonë, por nuk rezulton ku në akt ekspertimi që kjo armë ka gjujt atë ditë. Ajo mund të ketë gjujt edhe para, edhe mrapa. Por në atë moment kur është bë ky diskutim nuk mundet, sepse duhet shikoj gjitha rrethanat dhe mënyrën se si unë për shembull me armën dorë, është shumë e vështirë të vish drejt me jetë. Dhe as më tepër që asnjë prej atyre 3-ve, po ti kishte drejtuar armën, nuk ishte ardhur. Flitet në një moment në arsyetimin e gjykatës që ju e cilësuat pak më përpara që vetë gjykata ka tallur vetveten e saj sepse ka shumë thënie dhe kundërthënie ndaj akuzave të 52 vjeçarit, të doja të dija në këtë rast avokat. Tani thot eksperti thot qitja i ban eksperti pasi e pyet gjykata. Qitja realizuar do të godiste fillimisht objektin e parë dhe më pas objektin e dytë, thot eksperti. Pra, merr një supozim që personi më përpara do të godiste objektin e parë, pastaj dytin. Një ide që s'ka lidhje fare. Pyetje gjykata thot, tyta e shkurtër e shton fuqinë e armës apo e pakson atë? Çfarë pyetje mund të jetë në gjykatë kjo pyetje për një ekspert? Çfarë kuptimi ka? Pra, tyta e armës e shkurtër dhe e gjatë. Pra, një nonsens që s'kishte lidhje fare. Është thënë në një moment që 52 vjeçari për vetë mbrojtje mund të ketë qelluar dhe në ajër në këtë arsyetim të gjykatës. E ke parë? As kërkun nuk thot, vetëm thot eksperti. Dëmtimet mesagjme, 8 mm, janë dëmtimet të rënda në një largësi prej 10 metër. Pra, nuk kanë lidhje fare gjitha këto që ka shkru gjykata në interpretimin e saj, nuk kanë lidhje me veprën, me ngjarjen. Eksperti ka folur vetëm në lidhje me 52 vjeçarin, po si është dëmtuar 52 vjeçari, ka shpjeguar situatën gjykata? Nuk i ka interesu fare për ta si. Për 52 vjeçarin, nuk i ka interesuar se si është goditur dhe me çfarë është goditur? Kjo është gjithë e keqja e kësaj që e diskutuam edhe më parë. Avokati kryesisht
i ka marrë në qafë, jo këta, po shumë të tjerë si puna këtyre. Ta një thuj që a mund të marrin të familje avokat për ta pagu, për të fitu të drejtën, ose për mos t'i cenu, ashtë tjetër gjaha. Por vetë gjykatat, sepse përsupozohet që gjyqtari nuk do t'jetë palë me asni, si që nëllë në gjithë vend në potës. Në rastin konkret, gjyqtarët në Shqipëri kanë qenë gjithmonë palë me organin e akuzës. Sepse me ata i bëjnë pazaret, me ata i bëjnë poshtërsit. Dhe gjithmonë organin e akuzës kanë. Në qovë se një avokat i ban një gjykat në një proces gjyqësor, 15 kërkesa, gjykata vetëm 1-2 mund t'i pranojnë. Organi i akuzës ose ban 15 kërkesa, 15 ja pranon. Pra, është nonsens. Avokat, dua të bëj një pyetje të drejtë për drejtë për avokatët kryesisht, duke qenë se edhe fokusi ynë ditën e sotme është pikërisht tek avokati kryesisht. Profesionet e lira, siç është edhe avokatia, siç jeni ju në përgjithësi së bashku me kolegët tuaj, bëni her pas here edhe avokatin kryesisht sepse caktoni nga dhoma avokatisë, me sa dijeni kamon. Ju vetë, si avokat që keni pasur, si avokat kryesisht edhe dosje shumë të vështira për drejtsinë shqiptare, si keni vepruar? Një rast. Normalisht, avokatë kryesisht zgjidhen nga dhoma kombëtare e avokatisë, ose dhomat e avokatisë të qarqeve, dhe të caktojnë një listë që ja dorëzojnë gjykatës. Gjykata në bazë të rregullit duhet që në bazë të listës të veprojnë. Në fakt, jemi para fakteve që gjykatat e Tiranës, them gjithmonë Tiranës, merren me 2, 3 ose 4 avokat kryesisht dhe jo më shumë. Dhe këta avokat kryesisht pra do të thonë ose do të respektojnë çfarë kërkon gjykata. Ka raste që edhe shkojnë e firmosin në për prokurina, në për prokurie, në për kështu komisariate, pa qenë prezent. Në rastin tuaj të përvojës për të mos dalë ajo dosje e rëndësishme që ka bërë edhe xhiron e gjithë mediave, avokat në rastin tënd. Ju si veproni? Në rastin konkret, që ishte rasti im, unë i kam thënë që këtë dosje, pra, nuk më intereson se kush e paguan, unë i kam kërku 200.000 euro. Po desh mja u shqyrtu këtë dosje, du 200.000 euro, jo me 50.000 lek. Sepse të marrësh një dosje voluminoze, pra, talësh me veten, merrën qaf tjetrin, dhe nuk mundesh ti me 50.000 lek të vjetra të merresh me atë dosje. Është nonsens. Edhe pse do kishe bërë emër në mbrojtje të kësaj dosje të vështirë dhe të një personazhi të njohur për botën e krimit, nuk do të kishe pranuar ato para të ofruara se kaq është tarifa, avokat. Ti në rastin tënd, pse ndave pjesën private me pjesën shtetërore? Sepse nuk mundem fare. Se mund krijoje një emër. Po nuk mundem fare që të merrem me një dosje, sepse në çdo njeri ka familje. Nëse do delte dhe dikush tjetër do të jepte iko zotri hapi sa dush dhe vazhdo pa rrog, është dakord. Po me 50.000 lekë vjetra nuk mund të shkosh me mbrojt një çështje që mund të zate edhe një vit. Dhe as më tepër që ishte herën 2 ditë ose herën 3 ditë. Pra është nonsens. Pra ishte shumë intensive çështja. Dhe ne i kemi kërkuar edhe Ministrisë Drejtësisë si shoqat e avokatëve, i kemi thënë edhe dhomës kombëtare të avokatisë, të gjejnë rrugën 1 minutë më parë për avokatët kryesisht. Qose një avokat, po marrim një shembull, një avokat merr 40.000 lekë të reja në bazë të listës çmimeve që ka Ministria e Drejtësisë, edhe avokati kryesisht ashtu duhet marrin. Pse duhet t'i kufizosh me 50.000 lekë të vjetra? Çfarë lidhje ka? E bëjmë gjitha analizë avokat për të kuptuar pse është dënuar me 10 vjet heqëlirie 52 vjeçari bashortja dhe vajza e cilit është me mua në këtë studio, apo jo? Ju thoni që ka mbetur peng i avokatit kryesisht, i avokatit të shtetit, i cili nuk e ka studiuar dosjen fare dhe gjykata është tallur me vetveten e saj, por që pasoi ka qenë 10 vjet, një dekadë. Edhe gjykata 52 vjeçari të ribronda tashmë. Duhet ta pranonte. Nuk duhet ta kishte pranuar. Sepse gjykata ka atributin e vet që në rastin konkret ti thot ta marrë iniciativën vetë dhe të caktonte një akt ekspertimi me 3 vetë. Pra, ne tani edhe ju që nuk keni të kësaj fushë, po themi, e kuptoni që nuk mundet një shasme më zgjuj drejt me të kap nga mrapa. Pra, që këtu në këtë moment, gjykata nuk duhet ta pranojnë këtë fakt, duhet kërkonte aktin e ekspertimit me 3 ekspertë. Si duhet ta zhbëjmë pikërisht të dëm ligjor që ka psuar kjo familje, rikthehen pas pak tek ju, por dhe tek psikologja jonë, fillimisht një hapësirë tjetër publicitare.
Miqtë e mi, jemi rikthyer më njëherë në studion e emisionit me zemër të hapur pas hapësirës publicitare. Fjala kalon pikërisht për avokatin zotin Due Pietra se si mund të rikuperohet ky dëm që vetë drejtësia shqiptare i ka sjell këtij 52 vjeçarit, por dhe familjes së tij, se folim edhe pak më parë për gjendjen e tij ekonomike. Në fakt duhet të jem transparente me gjithë ata që më ndjekin, por edhe me ju. Një nga pyetjet e familjes Dinoshi dhe për më tepër e Shkëlzenit, i cili nuk ka pranuar dhe unë shpresoj që në këto momente ta kem Shkëlzenin, është pikërisht pyetja, si mendoni ju, të paktën ne si gazetar dhe ju si profesionist, jo familjarët, që drejtësia e ka dënuar kot 52 vjeçarin? Mund të japim një përgjigje kësaj pyetje? Këtu nuk mund të arrim konkretisht për të dhënë këtë menim, por në bazë të këtyre provave dhe fakteve, vepra penale e mbetur vrasje, mbetur tentativë nuk ekziston, nuk rezulton. Sepse nuk ka asnjë provë që të çon tek kjo vepër penale. Vepra penale që duhet ta dënojë, thamë që ishte armadje pa leje, mund të ishte edhe kërcënimi, mundet. Por ama për ta vërtetuar kërcënimin, duhet kishte prova të tjera, jo vetëm provat e dëshmitarëve që kanë qenë kundërshtar të palës. Pra, një nga veprat penale ju e hidhni poshtë si avokat. Pakto nuk është ky klasifikimi i drejtë, vrasje mbetur në tentativë. Po nuk rezulton që ka gjujt. Mundet vetëm kërcënimi, thoni ju. Kërcënimi mundej. Dhe këtë e thoni avokat sepse nga pala tjetër nuk ka pasur asnjë të dëmtuar, siç shprehet gjykata, se ne nuk e dim. Familja Dinoshi nuk kërkon të jetë me ne në studio. S'kishin si me kanë të dëmtuar ata se 1 me 3 është nonsens. Është krejt nonsens. Pastaj edhe mënyra që unë mund të jetë në reagim, sepse thonë për vetmbrojtje, pala tjetër që na tha do të vras, do të baj, normalisht do t'i thonë gjithë. Edhe unë sikur, pra të më thirrsin prokuria, policia, edhe unë do them, ose do shtoj disa gjëra që nuk ekzistojnë për faktin se duj vetmbrojtjen time, sepse unë kam thera tjetrin, e kena bëma për vdekje. Dhe çfarë e bëme ne? Cili ishte shkaku? Duhet menu, pse unë shkova me godit atë? Cili ishte arsyeja? Pra, sepse të shkosh të ngatrohesh me një njeri tjetër në ato forma, që ta goditsh disa herë me thik, e keni hall, keni problem. Nuk do jetë kaq e lehtë. Por ama i mbeti organit të akuzës, ta heton dhe çështjen me qetësi. Që në kryet herës, që në minutën e parë teksa dhash fjalën, të zhdukur absurditet që avokati kryesisht, apo avokati i shtetit si quhet ndryshe, ka bërë mbrojtjen edhe në gjykatën e apelit, por ka bërë rekursin edhe në gjykatën e lartë, gjë të cilën nuk e dim pranohet rekursi apo jo. Si ka mundësi avokat? Kjo është ndaluar me ligj? Në rastin konkret dhe në rastet tjera, avokati kryesisht nuk e ka atributin të bëj një rekurs ose të bëj një ankim, pra me iniciativën e vetë. Duhet patjetër që ta paraqes vetëm i pandehuri ose i dënuari. Në qoftë se çështja ka shku nga avokati kryesisht i firmosur, gjykata e lartë i fut një kryq atje dhe nuk e shqyrton fare. E mos pranon për faktin sepse nuk e ka të drejtën avokati kryesisht. Atribut për të shkuar, për të kërkuar bën rekursin, është vetëm i pandehuri. Tani, këta thonë që i pandehuri as nuk di me lexu, as nuk asi. Por ama nëse avokati kryesisht e ka bërë, ja ka dhënë atij për ta firmos, është një rast që duhet shqyrtu ose duhet marrë konsiderat nga gjykata e lartë. Përveç kësaj, që duke parë rekursin, që aktualisht është pa firma tek unë, duhet që të bëhet një shtesë rekursi për të evidentuar disa gjëra që janë tipike, konkrete, që hedhin poshtë pra dënimin e tij. Pra, ju thoni duhet kemi paralelisht me rekursin një shtesë rekursi. Patjetër një shtesë rekursi. Kemi parë mangësi në rekurs apo janë të domosdoshme? Ka shumë mangësi që nuk janë përcaktuar. Sepse gjykata e lartë nuk merret me provat. Gjykata e lartë merret me shkeljet procedurale. Pra, cilat janë shkeljet që ka bë gjykata në një proces, pra, ka qenë një proces i rregullt apo jo? Mund të mirë rendisni me sy të lirë me sa mundësi keni pasur në studimin e kësaj dosje, teksa ju më rendisni shkeljet e gjykatës, unë presin telefonat që kam britur drejt për së drejti në këtë studio. Alo, përshëndetje? Përshëndetje. Mirëdita zonjë. Zonja Evis, ju përshëndet shumë për emisionin. Faleminderit.
Po të qërisë juve e avokati që është në studio, që nuk është hera e parë që e shikoj, po shumë herë dhe më pëlqen në mënyrë të paparë se si gjykon për njerëzit me vërtet. Faleminderit. Dhe tjetra e që më falë, se unë nuk e kam as i gjë zotërin dhe zonjë që janë aty, po nga emisioni që dëgjoj ditë për ditë, emocionohem se më vje shumë keq dhe unë mendoj një lloj si avokati që po flet kaq drejt, që është dënuar me të padrejt, më duket mua në bazë të të scenave, më vjen me vërtet shumë keq, dhe unë kam mendimin që ati i bërë një padrejtësi e pa parashikueshme. Dhe në qovë se gjykatat janë ashtu si dalin në fiks fare, gjykatat, avokatët e tjerë, nuk dua të ofendoj avokatin asnjëherë, ai është një zotëri dhe më pëlqen se si gjykon personat. Dhe më vjen shumë keq dhe duaj që kjo çështje e këtij zotërisë të zgjidhet me vërtet ashtu si thot avokat. Ta shpresojmë dhe ta urojmë të gjithë së bashku. Faleminderit për telefonatën dhe për opinionin tuaj drejt për së drejtin në studion e emisionit tonë. Faleminderit edhe një herë. Atëherë avokat, mund të rëndisim shkeljet për të kaluar më pas tek psikologja. Gjykata e shkallës parë dhe gjykata apeli që kalon vendimin në fuqi, duhej patjetër pra që të bëhet një akt ekspertimi me 3 ekspert. Pra, gjitha aludimet që nuk janë të sakta nga eksperti, pra ajo që me ndoshta, mundet, pra fjala mundet në drejtësi nuk ka, se s'mund ta dënosh tjetrin me mundet, me ndoshta, dhe gjitha këto gjykata e lartë, pra duhet ta kthejnë çështjen për faktet të cilat vërtetojnë mas miri nëse ka ekzistu vepra penale kështu siç është proceduar nga organi i akuzës apo jo. Është fare gjykatës apo i ekspertit fjala mundet? Ka thënë eksperti mundet. Nuk e ka. Po duhet ta kishte pranuar gjykata fjalën mundet? Pra, kjo është shkelja që ka bërë gjykata. Kjo është shkelja e gjykatës. Që është shumë e rëndësishme. Dhe duhet ishin 3 ekspertë jo një. Në rastin konkret ikun një ekspert, nuk janë dakord. Kjo kërkohet nga palët në proces, por edhe gjykata me iniciativën e vetë, kur nuk ka kriju bindjen e fortë nëpërmjet aktit e ekspertimit të parë, duhet që të kërkojnë vetë këshyrjen nëpërmjet 3 ekspertëve të. Akti ekspertimi me 3 ekspertët është pika e parë, shkelja tjetër. Por edhe akti ekspertimit të armës, kjo armë ka gjujt apo s'ka gjujt. Nuk ka dalë akoma, nuk të rezulton që të ketë pat një akt ekspertimi që të vërtetojnë nëse kjo armë ka bërë qitje apo jo. Dhe nuk po themi që distanca qëtë larg apo afër, dhe ajo që është më kryesorja që nuk janë pasqyruar, pra është bën një gjykim i njanshëm, është marrë gjithmonë ana e prokurorit për të ndihmuar palën kundërshtare. Nuk jemi para një fakti që një ky person që ka marrë 10 pika, normalisht që automatikisht që se cili po të ishte aty, do thoshte që desh me mgjujt, desh me mvra. Se kjo është, por ajo deshti me mgjujt dhe deshti me mvra, duhet të dalë nëpërmjet provave që duhet i sillte organi akuzë për ta bindë gjykatën. Gjykata si ka bërë, nuk i ka hyrë fare kësaj, pra, sepse nuk i intereson. Nuk mund dalim jashtë kësaj teme, po gjykatat sot, po nuk u more në rrugë korruptive, asnjë nuk merr pafajësinë. Asnjë deri më sot nuk ka marrë që rezultat që të ketë marrë pafajësi, po nuk u mor me poshtërsi. Pra këto janë shtesat dhe 3 pikat kryesore që ju vetëm me një sy të thjeshtë në këto minuta mund të ketë edhe gjëra të tjera. Çfarë shpreson nga shtesa e rekursit, avokat? Shtesa e rekursit do thotë që dhoma e këshillimit duhet e merr për bazë për ta kalojë në gjykim. Se kja është shumë e rëndësishme. A pranohet fillimisht rekursi? Se nëse nuk pranohet, dhe në momentin që e marrin edhe këshilltarët e gjykatës lart, i hedhin një sy, kush është ky, nga është, si është, dhe nuk i hyn shumë thellë. Në momentin që i shkon edhe një shtesë rekursi tjetër, mendoj që do të jetë pak më ndryshe situata. Më e pranueshme nga kolegji penal. Të paktën me lexu, të paktën për ta lexuar. Prandaj është një domosdoshmëri, thoni ju. Këto janë 3 pikat bazë që ke parë me një sy të thjeshtë në këto minuta të transmetimit të sotëm, por je i sigurt që ka dhe shumë të tjera, apo jo? Patjetër që ka.
Ta shpresojmë që të kenë mundësi këta familjar për të bërë këtë shtesë rekursi, që të paktën thoni ju të pranohet nga kolegji penal. Por para se të kaloj tek bora, duhet ndaloj edhe në një moment tjetër që krahasimisht me dinamikën e ngjarjes që kemi trajtuar ditën e sotme në këtë studio, paralelisht me këtë ngjarje ku konfliktoi krye familjari, ka qenë dhe një ngjarje tjetër paralel. Në atë kohë Eralda është larguar nga familja. Për t'ju bashkangjitur se sa ka qenë stresi 52 vjeçarit në ato momente, kur është përplasje edhe me familjarët e tij, me kushërinjtë e tij, për një çështje tepër banale, dua të kthehem tek Eralda. Eralda, çfarë ndodhi me ty në ato momente, Zemer? Unë erdha nga shkolla, isha në shkollë në ato momente, erdha në shtëpi, mi të keq për babin që s'kishte të ardhura për të më bërë kështu dasmë ose fejse dhe i ka me rëmbi. Edhe dy që po të zaj nuk do në të që të... Për sa kohë është njëshe me djalin në cilë më pasë bu bashkëpunëtor? Një muaj. Një muaj. Një muaj. Nuk kishtë të ardhë të më bëte dasëm. Pra ti shikoj gjendjen tënde ekonomike dhe ike. Nuk lajmërove njëri atë ditë? Nuk lajmërova njëri. Po kur mendove që ky rrëmbimi jotë dhe ky nxitimi jotë për t'u larguar nga familja, ndoshta një gojë më pak për t'u ushqyer në familje dhe ti pe mundësit që prindrit e tu nuk mund të bënin dot dasëm. Teksa mendove se çfarë ka ndodhur me babain tënd, shkaktuar ndoshta edhe nga largimi yt. Çfarë mendove në ato momente? Kur u njoftove ti vet? Unë njoftova ditën e dytë, në darkë si e kishin goditur, e kishin çuar në spital, unë njoftova. Ditën tjetër pastaj e vajta te babi. Si ishte përplasja jote me babin? Shumë mirë ishte. Çfarë tha në ato momente? Si ishte në gjendje të më fliste. Të fajsoj për diçka? Jo, nuk më fliste. Se kishte mendje. Se kishte mendje? Ja. Ti përfitove nga kjo situatë? Që babi se kishte mendje? Jo. Nuk përfitove fare? Prapë do më pranonte babi. Si e përjetove kur të thanë që babi ishte plagosur edhe shumë? Ishte një dhimbje shumë e madhe. Kë kishe krah në ato momente? Kisha bashkësortin, vjerë, ta kisha. Si u rregullua më pas situata jote? Pastaj u rregullua, folëm, pajtuam, pastaj bëm fejisë, e api. Si të fali babi? E mban mend momentin që babi të ka falur? U largove në atë moment nga shtëpia? Po. Si të fali, ma thuaj pak. Më fali, më pushtovi atje. Tha pse ike. Si ka qenë marrëdhënia jote me babin? Në qoftë se do kishe mundësi financiare, do t'ja tregoje dashurinë tënde babait? Po, do t'ja tregonja. Do largohesh në atë mënyrë? Jo. Vetëm gjendja ekonomike ka bërë që i Vetë gjendja ekonomike. Ti ke qenë shumë e lidhur me babin? Po, shumë. Me kë je më e lidhur? Me të dy. Me të dy. Po. Situata u përjetua nga të dy njësoj, si nga mami dhe nga babi? Po, të dy njësoj. Zënja Valbon, si e pranuat pastaj falja në largimit të vajzës nga familja? Po, e pranuam që të bëj memoria jo, që kështë për të marrë memorit, dhe si neve, si dha të... E justifikuat veprimin e saj që për shkaqe të varfërisë ajo u largua pa ju thënë? Po. Apo ishe një pretekst nga ana e saj? Po, për një si u lidhë, si u bene, pretekst, iku. S'ke pyetur si u lidhen? Dhe nuk kuptove asgjë? Po, ajo u lidhë se vajti me Xhaxhanë, vajtën e... A i ka qupën atje. Kështë si u lidhë atje të dy, edhe ka marrë kunanë e qupës Xhaxhajt, janë kunata. I e kënaqur me zgjedhjen që ka bërë vajza? Po jam, s'ka problema, të shkoj mira jo, njerë që kështë për të marrë e mori, shumë e kënaqur jam. Atëherë, Bora, kjo ka qenë situata në këtë familje, ka pasur dy ngjarje paralel, largimi i Eraldës, por njëkohësisht edhe plagosja e kryefamiljarit. Mund të më thuash diçka në lidhje me këto dy ngjarje paralele, çfarë ka ndodhur në këtë familje? Së pari, duke dëgjuar situatën se si shpjegohet nga vajza, deklarata që ajo bëri të prek në fakt, si njeri në radhë të parë, që pa diskutim nuk mund të justifikohet sjellja që ka bërë që është larguar nga shtëpia, po fatmirësisht ka pasur një fund të lumtur sepse tashmë është pranë bashkëshortit. Në lidhje me situatën e zotërisë, është e vështirë që ne të kuptojmë se si mund të reagojë individi në ngjarje të tilla, aq më tepër kur kemi të bëjmë me një person që mund të rrezikohet jeta dhe është i kërcënuar drejt për drejt. Ka ndikuar pa diskutim edhe stresi që zotëria ka pasur, meraku si çdo prindi për fëmijën, duke qenë se ai nuk e dinte në atë ditë se ku ishte vajza apo se si do ecte situata dhe se si do zgjidhej ajo gjë. Gjithsesi, mendoj që shkaki të gjithë kësaj gjëje përveç faktorëve që unë i përmenda edhe në fillim të emisionit, ka qenë mungesa e komunikimit. Natyrisht në qoftë se personat do kishin komunikuar dhe do ishin ulur që ta sqaronin situatën, pa diskutim nuk do kishin arritur deri në këtë pikë, në këto konflikte që
mund të çojnë edhe në vepra fatale, siç është ajo e plagosjes apo e marrjes së jetës së individit. Unë shpresoj dhe uroj që ky program i sotëm të jetë si një mesazh dhe një ndërgjegjësim për të gjithë opinionin publik, që mos të ndërmarrin vepra të tilla në zgjidhjen e konflikteve, por të bëjnë maksimumin që të kuptojnë personin tjetër, natyrisht të komunikojnë dhe që të kenë një zgjidhje sa më të mirë dhe të qetë paqësore. Prezenca e një psikologe në çështjet penale është folur pas herë në studion e emisionit me zemër të hapur. Përpara se të marrë fjalën e avokatit, pse duhet një psikolog? Ti vetë, Bora, si profesioniste e fushës, mund të më thuash pak si ndihmon palët në një proces penal prezenca e një psikologu? Pa diskutim që i ndihmon, sepse i ndihmon që ata të qartësojnë dhe të qetësohen nga ana psikologjike, nga stresi apo faktorët e traumës të dhunës që mund të kenë pasur. Natyrisht, duke qenë më i qetë nga ana psikologjike, individi mund të jetë edhe natyrisht më i qetë për të treguar procesin si ka ndodhur, për të mbrojtur apo për të qartësuar ato problematika që janë shfaqur dhe që ndoshta edhe sot në këtë ditë janë akoma me pikpyetje. Jemi pak të vënuar në këtë drejtim, Bora? Po, do të thoja që jemi shumë të vënuar. Jemi shumë të vënuar, avokat, jemi të vënuar në këtë drejtim, prezenca e një psikologu gjatë... Kur janë për mirë, se dhe psikologët kanë një... Më duket se është hapur një sektor i veçantë në prokurorinë e përgjithshme në lidhje me psikologu në mbrojtje të viktimave. Kanë disa psikologë dhe kjo është e keqja, dhe këtu doja dilja një rast i fundit në Elbasan, që psikologja duke pyet një fëmijë 8 vjeç, duke i thanë për një dhunë familje, dhe pa e sajonin gjithë historinë, por nuk e dinte psikologja që gjyshi dhe gjyshja nuk ndodheshin në Shqipëri. Dhe psikologja, gjatë aktit të shmisë të vajzës, thotë që erdhi babi, rrahu mamin, erdhi gjyshja dhe gjyshi, u mundun të ndanin, dhe në momentin që donin të ndanin, babi i gjujti me grushta edhe gjyshin, edhe theu deren. Të gjitha këto akte, këto fakte që pretendon të psikologja, ishte të rridhimi një fëmis, që nesër e do rritet kriminal. Dhe fakti konkret ishte që gjyshi dhe gjyshja, nga dhjetori deri në shkurt, nuk ishin kënë në Shqipëri, ishin kënë... Çfarë ndodhi me psikologin avokat në këtë rast? Akoma, në proces e kemi. Në proces. Kjo është një proces shumë... Pritet të dënohet kjo psikologë? Nuk e dim, ne gjykata ta vërtetojnë, pra dalin konkluzionin, ta çojnë për njegje penale. Dhe nuk e mëllimet fare psikologja, as avokati, as kush. Po shqisi që është kolegja e psikologës që pritet të dënohet? Absolutisht nuk do më dhim se ja esmua në këtë rast, por problemi më i madh që ne kemi në organet ligjvënëse ose kudo tjetër që janë psikologët, është problemi që ata psikologë nuk kanë mbaruar shkollën e psikologjisë dhe nuk janë profesionist. Kështu që pa diskutim një person që nuk është profesionist nuk mund ta kuptojë dhe nuk mund ta ndajë nëse ai fëmijë është duke trilluar apo është duke thënë të vërtetën. Pra, nëse ti do kishe qenë psikologja e këtij rasti që kemi shqyrtuar, që zotria është viktimë dhe tashmë është i ka akuzuar dhe i dënuar me 10 vjet heqëlirie. Çfarë do bënte Bora në rastin konkret? Është e vështirë të flasim me hipoteza, por së pari do të merreshim duke qartësuar ngjarjen se çfarë zotria ka përjetuar në atë moment. Unë nuk do doja absolutisht ta justifikoja faktin që ai mund të ketë qelluar apo jo, sepse këto janë akoma gjëra të pasbardhura, por në momentin që do ishte treguar se çfarë ka përjetuar zotria, ka qenë i kërcënuar me jetë, natyrisht do të ishte lehtësuar masa e dënimit duke marrë parasysh faktin që në një moment që individi është i kërcënuar, pa diskutim që reagimi është vetë mbrojtje. Megjithatë një këshill ndoshta edhe për zotrinë që na ndjek drejt për së drejti nga burgu i Drenovës, por edhe për familjarët, ndoshta ajo shtesë rekursi dhe ato pika në cilat u fokusua avokati mund të pranohet nga kolegji penal, se kjo është pikpyetja më e madhe, a do pranohet rekursi apo jo fillimisht? Kjo është diçka që do ta vendosi gjykata dhe nuk di të t'jap përgjigje. Në lidhje me familjarët, mua më vjen mirë që edhe pas asaj ngjarje të paktën ata kanë arritur që t'i sheshojnë gjërat edhe të flasin dhe të komunikojnë akoma, jo sikur asgjë të mos kishte ndodhur, sepse gjurmët e historisë do ndihen dhe do lihen, por e rëndësishme është që ata nuk kanë më mosmarrveshje mes njëri tjetrit dhe të paktën nuk do të kemi problematika të ardhshme. Ju falenderoj, nuk e di avokat, ke diçka për të shtuar në lidhje në fund të këtij emisioni? Jo, vetëmja gjash, qofse ata nuk do arrin të gjenjë një avokat atje, ne si shoqata avokat antikorrupsion dhe ja marrim përsipër plotësimin e rekursit.
Pra shtesa e rekursit vjen pikërisht nga shoqata antikorrupsion, drejt për së drejti, u morë përsipër nga avokatit Duan Pietra, duke qenë se ju nuk keni mundësi financiare. Faleminderit në emër të familjes avokat, faleminderit edhe Bora. Besoj se kjo shtesë e rekursit për të pranuar rekursi i plot në gjykatën, në kolegjin penal, është një ndihmë e madhe edhe për ju, apo jo? Shumë faleminderit. Eralda, diçka të fundit? Besoj se pashtë dhe buzëqeshjen, jo për të na falenderuar, por në mbështetje të kësaj çfarë po ndodh në familjen tënde. Keni një apel të fundit njëra nga ju të më thotë? Apel jos. Vetëm besimin tek drejtësia, besoj. Po, drejtësi. Drejtësia zgjezuam neve hiqë drejtësia. drejtësia. Antikorrupsion, besoj se ajo shtesë rekursi do zbardhë dhe të vërtetën. Faleminderit që jeni me mua në këtë studio, faleminderit dhe ju miqtë e mi që na keni ndjekur. Jepni mendimet dhe opinionet tuaja në faqen tonë të Facebookut Emisioni me zemër të hapur. Në këtë faqe Facebooku bëni dhe denoncimet tuaja për të kthyer personazhet të studios emisionit tonë. Të gjithë ju që nuk keni pasur mundësi të na ndiqni drejt për së drejti në televizionin News 24, na monitoron edhe agjencia e lajmeve Balkan Web. Faleminderit Balkan Web, bashkë takohemi nesër në mesditë me një tjetër realitet shqiptar, me një tjetër histori njerëzore. Deri atëherë mbas ditët këndshme.